Ri takojmë sërish së bashku në hapsirën informative Shqipëria sot. Ne do shkojmë edhe një herë live me kryeministrin Edi Rama, i cili po vjen me fjalën e tij në këtë aktivitet se takon sigurisë në shkollë. Të marrë një vendim të drejtë në një moment kur ka një keqkuptim që mund të threjë një konflikt, që mbajnë marrëdhënie të ngushta me drejtuesit e shkollës dhe me mësuesit, dhe që janë syri dhe veshi i vetë prindërve në raport me fëmijën. Përse zburisë ka një mision që të njojnë me emër çdo fëmijë, që të dinë duke parë se në çfarë humori, në çfarë situate psikologjike është fëmija. Dhe kjo patjetër që është një punë shumë e ndërlikuar që kërkon një ndërveprim të afërt edhe me psikologët. Ne kemi vendosur edhe figurën e psikologut në shkollë që nuk ekzistonte më parë. Sot kemi qindra e qindra psikolog të atashuar pranë shkollave dhe patjetër që nevoja për ta rritur cilësin e performancës së të dy këture figurave është shumë e qartë për ne, por është një kohësisht një fat që këto dy figura janë në shkollë, qoftë për të ndihmuar shkollën, qoftë sepse mësuset mund t'i ndihmojnë ata të kuptojnë më mirë nxënësit, mund t'i bëjnë atyre në mënyrë të vazhdueshme një leksion miqësor që nuk është një leksion një orë gjysëm për para klasës, po është një leksion në vazhdim me këshilla dhe me sugjerime të vogla që hap pas hapi kthehen në një thesar për ta. Por të gjitha këto së bashku krijojnë një familje këtu në shkollë, krijojnë një komunitet ku se cili ka rolin e vetë dhe ku të gjithë bashkë arrin të ndërveprojnë duke krijuar një mjedis psikologjikisht shumë më të sigurt. Dhe kur flasë për mjedisin psikologjikisht më të sigurt, them drejtën, gjithmonë më ngjethet mishi kur mendoj që në ndërkohë që unë flasë, në ndërkohë që ne flasim, ju dhe të gjithë të tjerët që nuk janë pjesë e asaj zone të jetës politike, të jetës publike shqiptare që është zona e politikanëve dhe atyre që dalin në për ekrane dhe që rrokanisin kokën e dynjas, jeni në një presion të vazhdueshëm të një ndotje të madhe pikërisht të mjedisit psikologjik. Një ndotje të mërshme që e bën njeriu në zakonshëm të dyshoj nëse ajo që shikon dhe ajo që jeton për ditë është ajo që është e vërtet, apo nëse ato që dëgjon me dhe me cilat bombardohet për ditë janë e vërteta. Qa duhet të them me këtë? Nëse njeriu bie në kurthin e ati presionit madh të ndotjes që sjell mjedisi politik dhe mediatik në Shqipëri, atëherë i bie që çdo kush nga këta djem dhe nga këto vajza me uniform këtu të jetë një prani e dyshuar dhe të jetë një prani për cilën gjithë do të kenë frikë. Kshu i bie. Sepse duke i marrë dhe duke i futur të gjithë në një thes dhe duke shfrytzuar në mënyrë shumë djallëzore, në mënyrë shumë të ligë, po dhe në mënyrë shumë si përfaqësore, epizode, momente, personazhe që janë pjesë pandar e një shoqërie në të gjithë botën, flasë për personazhe negativ, dhe në këtë rast për personazhe nga jeta e brëndshme e policisë shtetit, tere vetë vetiu të kryohet ideja si kur këtu është një histori krejtësisht tjetër nga jo që njëri u jeton për ti.
E po ashtu, pa tjeder, nëse një mësuse që shfaqet diku në një video duke dhunuar një nxënës, nëse diku tjeder në një klasë shfaqet një epizod ku në vend se të bëj detyrën, mësuesi bën diçka të shëmtuar, e kështu me radhë. Janë gjëra të cilat janë sinjale për të motivuar dhe për të përmirësuar më tutje, e ndërkohë janë momente për një farë mënyrë për të lehtësuar që një ferë u hoq nga baçja. Kthehen në momente ku pastaj fillon batërdia e ndotjes të përgjithshme psikologjike të gjithë dunjas, duke thënë ja kshu bëjmë mësuesit nëpër shkolla, ja kjo ndodh nëpër klasa, ja ku i çoni ju fëmijët. Dhe të gjitha këto për të projektuar në sytë të publikut idenë se ata që qeverisin janë në fakt asgjë tjetër vetëse në krye të një ushtrie me bandit, me hajdut, me dhunus, qofshin mësues, qofshin mjek, qofshin punonjës policie, etj. Atëherë patjetër që dhe mjedisi i shkollës, patjetër që dhe hapësira në të cilën ju të gjithë ndërveproni rëndohet nga kjo situatë. Por kësaj ne nuk kemi çfarë i bëjmë aq më tepër në një kohë kur duhet të mbrojmë veten, duhet të mbrojmë fëmijët nga ato ekranet e smartphoneve dhe nga ekranet e kompjuterëve ku hyn lumi i pandalshëm i lloj-lloj imazheve që normalisht nuk kanë punë në mjedisin e përbashkët, i lloj-lloj informacioneve të paverifikuara, i lloj-lloj lajmeve të rreme, i lloj-lloj shpifjeve dhe manipulimeve. Është vërtet një sfidë absolutisht shumë e madhe. Një sfidë shumë e madhe që ka vetëm një mënyrë për të përgjigjur, duke u përpjekur të gjithë aty ku e kemi vijën tonë frontit që të mësojmë dhe të bëjmë gjërat edhe më mirë. Por njëkohësisht që të mundohemi të krijojmë të gjithë distancën higjienike të nevojshme për të mos u afektuar nga gjithë kjo marrëzi që faktikisht nuk është një fenomen shqiptar, por që në Shqipëri ka gjetur dhe aleat në njerëzit që kanë prezencë televizive, prezencë mediatike për arsye të detyrës. Dhe që në vend se të bëjnë detyrën, në vend se të flasin për problemet e njerëzve, në vend se të flasin për problemet reale që duhen adresuar së bashku, në vend se t'ju thonë njerëzve se si mund ta bëjnë ata më mirë këtë punë, përpiqen vetëm t'i helmojnë dhe t'i çorientojnë njerëzit, duke ju krijuar idenë e një Shqipërie e cila nuk është asgjë tjetër vetëse një kënete madhe në sipërfaqen e cilës lëvizin gjithë llojet e kafshëve të ujit dhe të pyllit. Ndjes për këtë parantezë, por mendoj që kjo është diçka shumë e rëndësishme për ta pasur parasysh në radhë parë mësuesit. Në radhë parë mësuesit, sepse s'pari duhet të fitojnë imunitetin e tyre, dhe duke qenë njerëz që gjithsesi janë të lidhur me lënd konkrete, janë të lidhur me shkenca eksakte dhe shkenca humane, e kanë një kapacitet më shumë se sa shumë të tjerë, dhe pastaj duke ndihmuar në imunizimin e të gjithë tjerëve. Sepse sot, pa hequr asnjë presje nga të gjitha çështjet që kërkojnë të adresohen, pa
pa lënë më një anë asnjë problem që duhet zgjidhur dhe pa mohuar për asnjë sekond faktin që çfarë është bërë në këto 10 vite na ndihmon të kuptojmë se sa shumë kemi bërë dhe se sa shumë mund bëjmë, por ama ajo që duhet bëjmë është çfarë na duhet pas 5 viteve. Pas 5 viteve, kur me pa tjetër duhet ta bëjmë Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian. Dhe për gjitha këto, unë dëshiroj që t'ju them se roli dhe autoriteti i mësuesit sot ka një rëndësi shumë të madhe se ç'kishte deri dje. Sepse deri dje, në një botë ku nuk ekzistonin këto kanalizimet e pafundme të llumit që kalon nëpërmjet pusetave të celularëve dhe të kompjuterëve, patjetër që roli i mësuesit ishte një rol kryesor. Por sot roli i mësuesit në shoqërinë sot me të teknologjisë është më shumë se sa çka qenë, sepse ashtu siç punonjësi i policisë duhet të mbrojë rendin dhe sigurinë publike, ashtu çdo mësues duhet bëhet edhe një mbrojtës i rendit dhe i sigurisë psikologjike. Që sot është më e kërcënuar se kur, për shkak se gjithat ata fëmijë që ju i prisni tek obori i shkollës janë në rrezikun e atij bombardimit të vazhdueshëm në ato pasqyrat ku shumë u zhbër problem i të gjithëve bashkë, si t'i ndajmë në mënyrë sa më të arsyeshme orët tek ato pasqyra dhe orët me librin, si të bëjmë që fëmijët tanë të mos harojnë të shkruajnë me dorë, dhe të tjera dhe tjera që ju i dini shumë më mirë se sa unë. Një gjë duhet ja u them me siguri të plot, bazuar në fakte, jo në opinione. Shqipëria që kemi sot dhe mundësit që kemi sot janë të atilla që asgjë nuk është e pamundur për ne. Asgjë nuk është e pamundur për ne për të bërë që në rrugën drejt Shqipërisë 2030 ti përmbushim dhe ato gjëra që ende sot janë të papërmbushura, që nga pagat e mësuesve që me patjetër duhet të rriten ende, deri tek detajet e domosdoshme të të gjithë procesit që sot mungojnë, dhe për t'i vënë pikën tek rritja domethënëse e kapaciteteve të sigurisë që ne dha bëjmë realitet me atë projekt që tha ministri. Sot ne kemi kamera në përshkolla, por janë krejt pamjaftueshme dhe nga ana tjetër duhen pasuar me një sistem monitorimi me kamera të gjithë mjedisit brendshëm të shkollës, të gjitha klasave, dhe jo vetëm monitorimi, por edhe përmes inteligjencës artificiale për t'i dhënë në kohë reale ekipit drejtues të shkollës një sintezë të problematikave të shfaqura. Dhe në këtë mënyrë ato fenomene që sot ne i luftojmë me sy, që sot ne i luftojmë me këtë ndërveprim, do të mund t'i luftojmë duke pasur edhe një instrument shumë të fuqishëm që faktikisht i jep oficerit të sigurisë në shkollë shumë më tepër se sa çfarë mund të kapim me dy sytë e tij, dhe që i jep të gjithë drejtuesve dhe mësuesve shumë më tepër kapacitet se çfarë mund të arrijnë të shohin ata vetë në momentin kur janë në ndërveprim me nxënësit. Jam shumë i bindur që
Jam shumë i bindur që zbashku, dhe këtë zbashku nuk e them fare për të thënë një fjalë bukur në fund, po këtë zbashku e them sepse duke e njohur nga brenda tani më shumë mirë Shqipërinë që qohet në mëngjes dhe shkon në punë, dhe duke e njohur nga brenda edhe trupën arsimore dhe trupat e tjera, kjo zbashku ka një kuptim shumë të plot, sepse ne kemi në trupën tonë arsimore kapacitete dhe eksperienca mësuesish dhe mësuesesh që janë një garanci absolute, absolute, që themelet mbi cilat duam të ndërtojmë mëtej ngrehinën e suksesshme dhe gjithë përfshirëse të Shqipërisë 2030 janë absolutisht të forta dhe janë absolutisht të mjaftueshme për të vazhduar të ngjitemi më tej. Shumë faleminderit. Dhe si një baba që kam edhe mundësin të gëzohem faktit që kemi ideal 10 vjeç, duke pas parasysh se çfarë përqendrimi, se çfarë betejë, se çfarë durimi duhet sot me një unë ju them të gjithave ju që hyni në për klasa, Zoti qoftë me ju. Zoti dhe prindrit ju bekofshin çdo mëngjes kur nisin fëmijët në shkollë dhe çdo pasdite kur i marrin fëmijët në shtëpi, se ne marrim pasdite në shtëpi një, ka tjerë që bajnë dhe dy, po unë po flasë për atë një që marrim ne në pasdite, që të mjaftohemi të kuptojmë se që ndodhë në fakt nga mëngjesi dhe në pasdite, kur ju keni, përveç atyre, se ju keni dhe nga një, nga dy, nga tre dhe vetë, kur ju keni këta zogjt që cicerojnë më fort se kur, edhe që gjithmonë më shumë janë aty për t'ju dhënë mend, jo për t'ju marrë mend. Dhe patjetër me këtë vetdije, unë personalisht jam i gjithë adhurues dhe mbështetës i çdo mësuese dhe çdo mësuesi të kësaj republike, sepse jeni të vetmet figura që i shoh me zili, në sensin që në raste tjera theme bëj dhe unë këtë, s'ka problem, ose futem në duel me këdo, s'ka problem, po jeni të vetëm figura që ju shoh pas një diskutim nga poshtë lartë, duke e pranuar që në raport me ju dhe me punën tuaj jam komplet thjesht dhe vetëm një adhurues që nuk u zon thot që këtë punën tuaj mund ta bëj edhe unë. Nuk e bëj dot. Shumë faleminderit. Edi Rama në këtë aktivitet të mbajtur sa i takon sigurisë në shkolla, një paketë e sigurisë në shkolla, një nismë nga ana e qeverisë. Ndërkohë ne do të shkojmë në Elbasan me lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Fiona Gjafaj, pasi kryeministri Edi Rama ka mbledhur deputetët socialistë në një takim. Fiona, përshëndes. Çfarë detaje ke mundur të sigurosh nga diskutimet në mbledhjen që po bëhet sot në Elbasan?
Po, të përshëndes, Kasandra, deputetët socialistë janë mbledhur ditën e sotme në Elbasan në një takim informal të cilit pas pak do t'i bashkohet edhe kryeministri Rama. Në fakt, ky takim informal do të ketë në fokus disa çështje, sikurse e raportuam edhe më herët, është i ndarë në katër faza kryesore, ku ka përfunduar tani më edhe faza e parë, e cila i ka shërbyer fazës së prezantimit mes deputetëve dhe fazës në të cilën është bërë një prezantim hyrës, pra është bërë një përmbledhje në fjalën e cilën ka mbajtur Elisa Spiropali, kryetarja e Kuvendit, po ashtu zoti Taulant Balla, ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, dhe po ashtu fjalën në fazën e parë ka patur edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zoti Niko Peleshi. Aktualisht është hyrë në një tjetër fazë diskutimesh, që është çështja e integrimit. Vurime socialiste thonë që aktualisht në mbledhjen e cila apo mbahet me dyert të mbyllura dhe pa praninë e mediave, po diskutohet çështja e integrimit, dhe fjalën po e mban kryenegociatorja Malinda Dhuka, e cila do të prezantojë në këtë takim me deputetët socialistë edhe disa çështje kryesore për punën e institucioneve drejt rrugtimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pra më pas fjalës së zonjës Dhuka, po ashtu do të nisë një tjetër diskutim, do të nisë edhe faza për një tjetër çështje që është antikorrupsioni, po ashtu në këtë seksion i cili pati fokus edhe në ritritin e kryeministrit Rama Ndaj, do të mbaj fjalën zoti Fatmir Xhafa, i cili drejton edhe komisionin antikorrupsion, i cili që prej muajve të kaluar ka nisur punën pas konstituimit, dhe tani më janë vendosur edhe ekspertët të cilët do të marrin pjesë edhe institucionet në komision për antikorrupsion. Pra duket se puna po vijon për socialistët, ndonë se opozita nuk ka marrë akoma pjesë në këtë komision. Në këtë fazë do të ketë po ashtu fjalë edhe zoti Erion Braçe. Kasandra, mëtej do të vijojnë me një tjetër çështje diskutimi, e cila do të jetë për dezinformimin, po ashtu një çështje mjaft me rëndësi për Shqipërinë dhe për plotësimin e detyrave në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian, për të cilën në fakt edhe Shqipëria ka njoftuar se do të mbaj një konferencë të dy ndërqeveritare me Bashkimin Evropian për të folur mëtej për çeljen e kapitujve drejt BE-s. Pra, edhe kjo do të jetë një tjetër çështje, po ashtu një temë kryesore, sikurse është diskutuar edhe në ritritin e Ndaj, do të ketë edhe strategjia e komunikimit. Pra, jo vetëm me deputetët, por edhe me qytetarët. Kjo pak muaj përpara zgjedhjeve parlamentare të 2025-s, ndërkaq në fazën e parë, e cila ka përfunduar për t'u rikthyer edhe rëndësisë së komunikimit, është diskutuar po ashtu edhe për komunikimin e deputetëve me qytetarët në zonat të cilët ata përvajsojnë, por edhe për përfaqësimin e këtyre të fundit në parlament. Pra, është bërë thirrje për të patur më tepër pjesëmarrje dhe angazhim të deputetëve socialistë në seancat parlamentare. Megjithatë, do të jetë edhe mbritja e kryeministrit Rama dhe vijimi i kësaj mbledhje që do të tregoj më tepër se çfarë do të diskutohet në këtë takim informal të deputetëve socialistë që po mbahet në Elbasan. Fiona Xhafaj, faleminderit për raportimin. Mbetemi po tek çështjet e politikës. Majoranca nuk dërgoi mandatin e Olta Gjaçkës në kushtetuese, siç kjo gjykatë ka vendosur gjatë votimit në kuvend të mbrëm në mesnat. 65 deputet socialist kanë abstenuar. Partia Socialiste do t'i drejtohet për opinion Komisionit të Venecias. Po, 65 vota abstenim dhe 9 kundër. Projekt vendimi nuk miratohet. Mandati Olta Gjaçkës nuk do të dërgohet për verifikim. Për vendimin e gjykatës kushtetuese, 65 ligjvënës socialist abstenuan, 9 votuan kundër dhe 25 deputet opozitës votuan pro. Për çështje të tilla, Partia Socialiste do të kërkoj opinionin e Venecias. Pasi nuk arriti shumicën e kërkuar nga ligji, që nesër, si kryetare e kuvendit, do t'i drejtohem Komisionit Venecias për të marrë një mendim të specializuar mbi standardet e zbatueshme në vendimarrjet e pushtetit legislativ. Për votat e deputetëve kundër ishin Jurgis Qyrbja, Damian Gjiknuri, Anduel Tahiraj, Paulin Stërkaj, Petro Koçi, Krodiana Spahiu, Shkëlqim Bullari dhe Bujar Çela. Por ndonë se vendimi u miratua, opozita vendosi të kundështonte.
qetësohen. Prej dy vitesh, opozita kërkon heqjen e mandatit të deputetes socialiste Olta Gjaçka. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, ndalemi në të tjera informacione në vend. Një dron hodhi në burgun e Peqinit dy telefonat celular, fisha karikimi, kokainë dhe kanabis. Policët e rrethimit të jashtëm të burgut të sigurisë së lartë dhan alarmin sapo pikasën dronin në mbrëmjen e djeshme. Lidhem për të tjera detaje me kolegen e Disona Skënderi. Edisonat për shëndes, ende nuk e kemi një të dyshuar sa i takon personit i cili hodhi dronin, ngriti dronin mbi burgun e Peqinit. Ju përshëndes, ende drejtoria e përgjithshme e burgjeve të torit të cilës ndodhet të ambjeteve të sigurisë të Peqinit, në një bledhje të drejtuesit e burgu nuk konë kishti tek një personit cili të shohë të mund të merte materialet që u dërguan me dronë gjatë mesnatës së kaluar, por që në përfundim të bledhjes së tyre kemi një komunikim. Mësohet vetëm në lidhje me objektet të cilat janë zbritur në brëndësi të burgut të sigurisë të lartë të Peqinit, konkretisht janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale rreth aparate celular, rreth 8 karikuese, po ashtu gjatë inspektimit mjeteve që u futën në brendësi të burgut të Peqinit, janë sekuestruar rreth 33 doza lëndë narkotike e dyshuar kokainë dhe rreth 210 gram lëndë narkotike kanabis sativa. Deri në këto momente është duke vijuar ende puna për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarjeje, e cila deri më tani konsiderohet e një rëndësishme, pasi është munduar të thyet sistemi i sigurisë së burgut të lartë të Peqinit, i cili, e rithekësojmë edhe njëherë, është një burg i cili është i sigurisë së lartë dhe në të pjesa më e madhe e të burgosurve janë persona me precedent të rëndë kriminal dhe që një pjesë e mirë e tyre kanë dënime deri në burgim të përjetshëm. Si që thashe dhe në fillim të kësaj lidhjeje, drejtori i përgjithshëm i burgut të Peqinit ndodhet aktualisht që prej orëve të para të mëngjesit në një takim me drejtuesit e burgut të Peqinit dhe sipas informacioneve që na është bërë e mundur deri në këto momente të paktën, kontrollet të rreftësishme kanë filluar që prej mesnatës së kaluar në të gjitha qelitë të burgosurve dhe kontrollet kanë zgjatur deri rreth orës 4 të paraditës së sotme. Janë duke u pyetur në fakt edhe të gjithë të burgosurit nëse kanë dieni mbi, nëse mund ta quajmë ndërgesën e cila zbriti në ambjentet e brëndshme të burgut të Peqinit dhe se për kë ishte pakoja e cila u pikas me njëherë nga rojet e sigurisë të burgut të Peqinit. Dhe fillimisht gjatë mesnatës kanë qenë pikërisht rojet dhe punonjësit e sigurisë të burgut të Peqinit të cilët kanë dëgjuar fillimisht zhurmën e dronit dhe më pas kanë dhënë alarmin në të gjitha strukturat e mbrojtjes që ka burgu i Peqinit për të verifikuar objektin. Duke këqyrur edhe kamerat, por gjithashtu edhe bazuar në informacionet e marra nga punonjësit e sigurisë, efektivët kanë bërë të mundur gjetjen e objektit dhe mandejnë sekuestrimin e të gjitha materialeve të cilat u gjetën. E ritheksojmë dhe njëherë që deri në këto momente nuk ka ende një deklarat zyrtare në lidhje me ato se çka ka ndodhur në burgun e Peqinit dhe referuar edhe pyetje suaj se për kë mund të ketë qenë apo kush ishin personat që e kanë futur pajisjen në brëndësi të ambjenteve të burgut të Peqinit, do duhet të presim edhe pak ndoshta deri në përfundim të takimit që po zhvillohet mes drejtuesve. Është një takim i cili ka filluar që në orët e para të mëngjesit të sotëm dhe deri në këto momente ende vijon. Për ta ritheksuar, siguria e burgut të Peqinit është ndër më të mirat që kemi në vendin tonë, pasi duke qenë se është një burg i sigurisë së lartë, janë marrë të gjitha masat
për të shmangur çdo lloj incidenti. Dhe gjatë ditës së sotme në fakt duket se të gjitha masat e marra nga burgu i Peqinit konsistojnë në efektivët që ka ky burg në sistemin e tyre të sigurisë. Pra do thotë që nuk kemi masa të shtuara të sigurisë, edhe pse gjatë kohës kur është bërë kontrolli në qelitë të burgosurve, kanë qenë të pranishëm forcat e ndërhyrjes së shpejt, të paktën dy fugona prej tyre të ardhur nga krye qyteti dhe forcat e shqiponjave të Elbasanit, të cilët kanë asistuar në kontroll bashkë me efektivët punonjësit e burgut të Peqinit. Nga kontrolli i bërë gjatë mesnatës dhe që ka vijuar deri në orët e para të paraditës së sotme, nuk ka një informacion të paktën zyrtar nëse janë gjetur sendet e tjera të ndaluara gjatë këtij kontrolli, por që presim që gjithçka të zbardhet në përfundim të takimit të drejtuesit të burgje, të përgjithshëm të burgjeve me drejtuesit e burgut të Peqinit. Edisona, faleminderit për raportimin. Eci më tej me zhvillimet, mbetet ende mister fati 85 vjeçarit të Gjerman, i cili dyshohet të ketë qenë në velierën që u gjet në brigjet e Karpenit nga policia. Detajet na i përcjell kolegu Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes, çfarë ke mundur të mësosh për këtë ngjarje e cila duhet thënë se është mbuluar ende nga misteri? Përshëndetje, është një ngjarje e cila vetëm dy ditë më parë është mbuluar pasi veliera doli në brigjet e Bregdetit Kavaj dhe konkretisht në zonën e Karpenit, aty ku policia kufitare arriti të pikaste një mjet i cili kishte dalë pothuajse në vijën e parë të detit, ku gjatë kontrollit të ushtruar në ambientet e brendshme të velierës së këtij mjeti lundrues është gjetur një pistolet, disa fishek, dy laptopë dhe dy aparate celulare, si dhe një pasaport e cila i përket një 85 vjeçari nga Gjermania, i cili dyshohet të jetë edhe pronari i mjetit lundrues i cili është gjetur në brigjet e Karpenit këtu në zonën e Kavajës. Policia kufitare tashmë edhe ditën e sotme po përpiqet pas tentativave të mesditës të së dieshme ku tentoi të zhvendosë mjetin lundrues nga Karpeni në drejtim të portit të Durrësit. Ditën e dieshme nuk e ka arritur qëllimin, por sot ka shkuar në dy rinokator për të bërë të mundur zhvendosjen e mjetit lundrues. Ndërkohë sa i përket kërkimeve për 85 vjeçarin pronar të mjetit lundrues, policia kufitare ka zhvilluar, po patrulluar në fakt përgjatë vizë bregdetare nga Spileja në drejtim të Shëngjirit për të kërkuar trupin e 85 vjeçarit i cili dyshohet të ketë rënë det aksidentalisht e kësa ka tentuar të rregullojë ndonjë defekt të mundshëm pikërisht në mjetin lundrues. Mjeti lundrues është nisur me datë 9 gusht nga Bari në drejtim të brigjeve të Kroacisë, por edhe nga GPS i cili është zbërthyer tashmë teksa efektivit të policisë kufitare pa përpiqje të gjenë edhe itinerarin e mundshëm të mjetit lundrues gjatë këtyre ditëve, ka bërë lëvizje të pakontrolluara mjeti në atë që tregon edhe GPS-i, është nisur drejt brigjeve kroate, nuk ka përfunduar kurrë në ato, por është zhvendosur dhe ka përfunduar pikërisht në bregdetin e Karpenit. Policia tashmë po kyre dhe telefona celular të 85 vjeçarit, ku nga ajo që ka gjetur në bisedat e fund, ka qenë ato që 85 vjeçarit ka bërë me familjarët e tij dhe konkretisht me të birin, ku kjo telefonat e fundit është kryer pikërisht në datën 10 shtator dhe që prej asaj dite ka patur vetëm thirrje nga ana e të birit, por nuk ka patur një përgjigje nga telefoni celular i 85 vjeçarit. Janë bërë në djeni sigurisht edhe tashmë edhe familjarë për atë që kanë ndodhur, që është gjetur mjeti lundrues pikërisht në një zonë të bregdetit të Kavajës. Tashmë janë edhe kontakte të shumta që ka patur policia kufitare me familjarët e 85 vjeçarit, por si kundra tash edhe pak më parë, policia kufitare tashmë po përpiqet dhe po patrullon në zonat të ndryshme, atje ku mendohet që tjetë trupi i pajetit 85 vjeçarit i cili dyshohet që tjetë i mbytur. Gjithsesi do tjetë shumë e vështirë, pasi edhe nëse ka rënë në det
dhe është mbytur, duhen disa ditë që ai që trupi i pajetit të dalin në sipërfaqe, të dekompozohet, të dalin në sipërfaqe, dhe më pas të përfundoj në brigjet e bregdetit më të afërt ose atje ku do të vaçojnë rrymat. Por nëse do të kemi rryma jugore, atëherë gjithçka përfundon në brigjet e Kroatisë. Nëse era do të jetë në nga veriu në drejtim të perëndimit dhe të veri jugut, atëherë do të kemi gjithçka mund të kemi kontrolin, do të jenë të policisë dhe do të zhvendosen pikërisht në brigjet shqiptare, pasi rrymat i sjellin pikërisht në këtë zonë të bregdetit, nga Kartini dhe në afërsi të zonës së Prepave. Leonida, është konfirmuar që 85 vjeçari gjerman lundronte i vetëm në Veljer? Deri në këto momente që po flasim, derisa nuk kemi një version të dytë, policia është e prirur që të besoj fakti që 85 vjeçari mendohet që të ketë qenë i vetëm në Veljer dhe ka dalë për të rregulluar diçka në barkë dhe më pas aksidentalisht mund të ketë rëshkitur dhe mund të ketë rënë në detë. Mosha ka bërë që ai të mos ketë mundësi fizike për të rigjitur sërish në mjetin lundrues dhe kjo i ka kushtuar jetën i pa mënyre. Por këto janë vetëm supozimet dhe dyshimet të policisë, me gjithashtu policia kufitare po heton, madje si ngjarje është futur në lojë tashmë edhe prokuroria e rrethit gjyqësor të Durrësit, cila nga ana e saj në bashkëpunim edhe me Guardia di Financën, me policinë kufitare, me rojet bregdetare, por edhe me kapitenerinë e Durrësit, po punojnë me intensitet lart për të erdhur më tepër dritë rreth këtij misteri. Por unë pata një telefonat me drejtorin e policisë së Durrësit vetëm pak minuta më parë dhe hodhi poshtë dyshimin që mund të kemi të bëjmë një ngjarje kriminale, duke i qëndruar versionit se kemi të bëjmë një ngjarje aksidentale. Të falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë. Ndërkohë, do ndalemi të flasim për situatën në vend nga moti i keq, shirat e dendur dhe erat e forta kanë shkaktuar dëme në qytetin e Shkodrës. Në una zonë përëndimore janë rrëzuar pemë dhe janë dëmtuar automjete. Do lidhem për të tjera detaje nga Shkodra me kolegun Simon Shkreli. Simon, përshëndesi pra qytet situata aktualisht në qytetin e Shkodrës. Për fatë të mirë në këto momente, vetëm pak minuta më parë, ka dalë dielli, shpresojmë që të mbajmë kështu, sepse gjatë natës dhe para deri vetëm para pak minutës ka pas rreshje të dendura shiu me të shoqëruar dhe me erë, ndërkohë që gjatë natës ujëri ka qenë më fort, çka ka bërë që disa pemë në unazën perëndimore të rrëzohen duke shkaktuar edhe dëme, dhe si shihet edhe nga pamjet, një automjet i cili ka qenë i parkuar anë rrugës mbi të cilin ka rënë një pemë, për fat të mirë ka vetëm dëme materiale, nga ana tjetër nuk raportohen dëme në zonat e ndryshme të qarkut të Shkodrës sa i përket natës së mbrëmshme dhe paradrekës së ditës së sotme. Megjithatë, rreshtet e shiut vijojnë të jenë prezente në gjithë territorin e qarkut të Shkodrës me intervale të ndryshme. Nuk kemi raportime, nuk kemi deri në këtë moment dhe nuk raportohet se ka rrugë të bllokuara, sidomos në zonat malore, siç janë në Dukagjin apo në rrethin e Pukës, për shkak edhe të rreshjeve të dendura dhe rritjes së dherave. Nga ana tjetër, furnizimi me energji elektrike raportohet se ka qenë normal pothuajse në gjithë pjesën e territorit të qarkut të Shkodrës, përveç disa momenteve kur për shkak të stuhisë së erës ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike, e cila është rikthyer. Pra dëmet janë kryesisht në pemë, të cilat për shkak edhe të erës së fortë, stuhisë, janë rrëzuar dhe siç edhe e pam pak më parë, dëmi shkaktuar në automjet. Simon, falenderoj për raportimin. Gjithë mirë. Ndërkohë, autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se rreshjet e shiut me intensitet të lartë, kryesisht në rajonin Verior, kanë shkaktuar rënje gurësh dhe inertësh në rrugën e Tropojës, në Dusha i Sheshi i Tragetëve, Bog Theth, Hani Hoti Tamar dhe në Tepelen u i ftohtë, të cilat janë pastruar dhe qarkullimi vijon normalisht. Në segmentet Ura e Bunës, Muriqan dhe në Gjirokastër Kakavi, një pemë e rrëzuar bllokoi pjesërisht një korsi, grupet e punës të ndodhur në teren kanë ndërhyrë menjëherë për e qarkullimit në normalitet. Kontraktorët e mirëmbajtjes me mjete dhe punëtor janë në teren dhe kanë marrë të gjitha masat e nevojshme për lehtësimin e qarkullimit rrugor.
Autoritetet detare kanë bërë të ditur se duke nisur nga kjo e premte në 13 shtator deri të hënë në 16 shtator, lundrimi në zonën e Sarandës do të pezullohet për të gjitha anije turistike dhe varkat e vogla të peshkimit. Ky vendim është marrë për shkak të kushteve atmosferike, të cilat pritet të jenë sfiduese për sigurinë e lundrimit dhe aktiviteteve detare. Ky është një paralajmërim i rëndësishëm për gjithë operatorët turistik, kapitenët e anijeve dhe peshkatarët që frekuentojnë zonën detare të Sarandës dhe përreth saj. Kushtet e motit të parashikuara kërkojnë që të merren masa të veçanta për sigurinë dhe të shmanget dalja në det deri në përmirësim të situatës. Lundrimi mund të rifillojë pas datës 16 shtator në varësi të përmirësimit të kushteve të motit dhe njoftimeve të moteshme nga autoritetet detare, ndërsa tragetet e linjave Sarand-Korfuz do të funksionojnë normalisht. Dhe ishte gjithçka përgatitur për hapësirën informative Shqipëria Sot, të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni duke klikuar në faqen zyrtare abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Me edicionin e mesditës do t'jeni me kolegen Sibora Bitri. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mbash ndajmë këtu.